أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم Falëndërimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, i cili na krijoi në formën më të bukur. Na udhëzoi në fenë e vërtetë dhe të vetme të pranuar. Na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona të përzemërta qofshin mbi vulën e pejgamberisë, të dërguarit fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Amin. Xhamati i nderuar, ne sot inshallah taala në këtë ligjërat do të trajtojmë biografinë dhe historinë e një sahabiu të ndershëm, të cilin pejgamberi alayhis salam e kishte përgëzuar me xhenet, që quhej Selman el Farisiu. Selman el Farisiu nuk ishte arab, po ishte i ardhët nga Persia. Persia në atë kohë ishte një perandori e fuqishme, një perandori e madhe, e cila shtrihej në territorët e Irakit dhe Iranit të sodit. Pra Iraki dhe Irani i sodit në të kalumen e ka pas emrin Persi, ndërsa tash quhet Irak dhe Iran, janë dy shtetet të ndryshme, por në atë kohë ka qenë Persia. Dhe Selman el Farisiu ka qenë me preardhje prej Persie. Dhe kjo na bën me dije se Islami është për gjithë vendet. Islami është për të gjithë popujt. Dhe nuk është Islami vetëm për arabët, si dojnë të paraqesin një grup i orientalistëve dhe islamofobëve, të cilët e luftojnë fejnë islame, dhe kur dojnë të kundërshtojnë fejnë islame, thojnë feja islame nuk është për këtë botën, po është vetëm për arabët. Vetëm për arabët u ka shpall Islami. Kurani është arabisht dhe u takon arabëve, nuk është për muslimanët tjerë. Kjo është gabim, xhamati i nderuar. Islami është për gjithë popujt dhe gjitha vendet dhe gjitha kohët. Jo rastisht muslimanët e parë që e pranuan Islamin ishin prej vendeve të ndryshme. E pam, xhamat, që folëm javën e kalume për Amarin radiallahu anhu, i cili kishte ardhur prej Jemenit. Folëm për Bilalin radiallahu anhu, i cili kishte ardhur prej Afrike, një kontinenti tjetër. Sot e kemi Selman el Farisiun, që është prej Persie, një vendi i kulturës tjetër. Po ashtu ka qenë edhe Suhejbi prej muslimanëve të parë, i cili ka qenë prej perandorisë romake, pjesës së Evropës. Dhe gjithë kjo, çka na bën me dije? Se pejgamberi alayhis salam, jo rastisht me këto muslimanët e parë, na bani me dije se Islami është për gjithë popujt, nuk është vetëm për arabët, por është për të bardhin dhe për të ziun, është për arabët, për jo arabët, për gjithë popujt dhe gjitha vendet. Prandaj ne si musliman e shohim këtë laramani që në fillimin e Islamit, se njerëzit e parë të cilët e rrethuan pejgamberin alayhis salam dhe e ndoqën rrugën e tij ishin prej vendeve të ndryshme. E Selman Farisiu njihet me këtë emën në histori, Selmani prej Persie. Disa e njohën në histori në për libra e shënojnë si Selman el Khairi, Selmani i mirë, që ashtu njihet në histori. Po nuk përmendet shumë me emnin e babës vetë. Pse nuk përmendet me emnin e babës vetë? Sepse baba i tij s'ka qenë musliman,
dhe ki ka qenë prej një familje idhujtarësh, dhe kure kanë pyt një herë në një mexhlis, dhe arabët e kanë pas me rakt krenohën me prejardhjen e familjes vetë. Si cili arab është krenu se kanë e ka bab, kanë e ka bab plak, prej kujt e ka prejardhjen dhe e ka treguat gjinsin e vetë, atë familjen e vetë dhe u kanë krenu para njëni tjetrit se kush cilës familje i takon. Dhe njëherë duke ndejt ashtu në mexhlis, fillojnë të krenohën njëni me tjetrin, se ki arab i cilit fiso, tjetri i cilit fiso. Dhe kur mbrijën të Selmani, si kur deshën pak si metalje t'ja bëjnë, thanë, o Selman, po ti thaj kujti je, se ti je prej Persie, nuk je arab, nuk je prej dhe një familje të njofshme, ti tha i kujtije. Tha, unë tha jom Selmani, biri i islamit, pra i fes islam. E Hazreti Omeri, radiallahu anhu, ishte ati. Tha, po, tha. E në baba jem, tha Hatabi, tha ka qenë, tha i ndërshëm, dhe ka qenë njeri i njofshëm në mesin e kurejshve, ama tha vdish pabesimtar. Kështu tha, edhe unë tha dhe thom Omeri, si thot Selmani, unë jom Omeri, biri i islamit. Krenaria më e madhe xhemat është krenosh me fejnë islame. Jo të krenosh me fisin e familje. Po, dë krenofmi me familje me fis kur ata janë musliman, kur i kemi në rrugën e drejt, kur i kemi në rrugën e mirë, atëherë dë krenofmi me ta. Ama feja islame nuk e pranoj traditën e arabve, të cilët krenoheshin me prejardhjen e tyre. Dhe me këtë ras Selmani radiallahu anhu, si kur vaboni me dije, se krenaria nuk është me familjen tu i kanë dini ju prejardhje, po krenaria e vërtet është të krenohësh me dinin islam. Dhe unë thajom Selmani, biri i fes islame. Po si mbrini gjematin dërum, Selmani radiallahu anhu prej Persie në Medine. Është një historie gjatë, edhe në për librat e historisë gjansisht është përshkrujt, dhe këtë histori e ka tregu vetë Selman el Farisiu. Dhe ky tregon se ka qenë në Persi, dhe ka qenë djali i një personit të njofshëm, dhe baba i këti ka qenë atë vendin e vetë prej më të famshmive. Po shumë e ka desh Selmanin, shumë e ka vlerësu Selmanin, sa që shpesh thot Selmani radiallahu anhu, babai jem thot mshel të mbrenda në shpi, nuk më linë të thot dal me njerëzi që më sëmboje dom dikushin. Qa shumë gje ka desh edhe mshel e ka mbajt. Dhe njëherë, kur u bo në mosh pak më tritët Selmani radiallahu anhu, baba i vet e angazhoj në atë faltorën që e kishin të persianët që të ndeze zarmin. Se këto persian gjematin dërum e adhuroshin zarmin, e kalshin një zarm dhe ati zarmit ju luqshin, i bëshin dua zarmit. Dhe kështu ishte feja e tyne, feja e persianve, zjarë putist. Dhe këto, duke adhuru zjarin, e mbajshin një njeri ati që non stop ta kale mëshimët e zarmi. Edhe ditën edhe natën tjese non stop i kalët. Dhe që këtë detyrë për ta mbajt zarmin kalët, ja dhanë Selmanit, Selman el Farisiut. Dhe thot, unë thot, vazhdimisht e bojshë që këtë punë. Një dit, baba jem thot, më tha, shkoj është deri të një bafshe të cilën e kishim se une nuk kam kohë shkoj, po shkoj tjo Selman sose që këtë punë. Dhe unë tha unisa të shkoj thot për atë punën që më angazhoj baba jem. Po kur shkova për u dhe e pashtot një kish, një kish e cila thot mla për shtypje, e pashtë se nuk është sikur ato vendet tona që e kalshim zarmin dhe ju luqshim zarmin. Tha ishte diçka tjetër. Dhe mu më boni tha kurios, më hini tha një dëshirë për ta ditë qka është e kjo objekt. Dhe hina tha ta jo kisha, kur i pash njerëzit tha u luqin ati. U luqin për jo si lutemi ne tha në ato faltorët tona. Dhe hina tha i pyta ato besimtarët, atë priftin, se qfar feje i një, tha ne tha i na feje krishtere.
krishter. Ne tha e besojmë Zotin dhe e tregun që kështu kështu se si është feja e krishterve. Dhe thot Selman el Farisiu prej në drejk, deri thot e perendoj deli, unë thot mbeta thot me aton kish të u mundu të gjej fej në vërtet. Se thot mla për shtypja jo feje e atyne. Dhe së në shkova thot ta jo bafqia ku më qoj thot baba jem. Baba jem thot ishbo me rak kisht njësë thot të më gërkoje. Dhe unë thot kër u ktheva në shpi, baba më pyti tha ku ke e thati? I tregova se kesh tha për udhe dhe e pash një kish hina mbrenda mla për shtypje dhe e kuptova tha se qa jo fej, është tha maj mirë se kjo feja jonë që e kalim zarmit dhe i lut në zarmit. Baba i vetu mundu ta binde, tha jo tha, ajo fej nuk bën, feja jonë është maj mirë. Po kure pase Selman ish bind se kjo feja tjetër është maj mirë, baba i vet e kish lidh për kame gjematin në rumë. E kish lidh për kame me sinxhir që mos dalë prej shtëpie. Që mos shkoje prapë ajo kisha. Po Selmanit i hini meraki që ta gjeje fejnë e vërtet. Dojte ta gjeje se cila fej është e vërtet, se kjo që ka aj besojte, nuk është e fej të amëm. Nuk është në regull zarmit me ju lutë. Dhe kështu e kuptoj Selmani me logikën e vetë, edhe pse i ri gjemat. Shife, Selmani radiallahu anhu ishte në moshtre, po i hini meraki ta gjeje fejnë e vërtet. Tu lumtoje për fejnë e vërtet, edhe pse popli vet, babaj vet, familje vet, besojshin tjetër sen. Dhe u ashkrujti një letër aty në të kishës, dhe i pyti tha, ku është tha baza e kësaj fejës tuj? I than, baza e fejës tonë, tha, është e than Sham. Shamit, në atë kohë, Sham i thojshin gjemat Siris, Jordanit, Libanit dhe Palestines. Që këto katër shtete, që sot jonë katër shtete, ma herët e kam pas një emën, u kanë thonë Sham. Dhe baza e krishterizmit si pas aty në është në Palestinë. Dhe ki tha, nëse vinë tha Selmani u shkrujti letër prap tha, nëse vinë tha dë një karavan prej Palestine, më kalëzojni që unë tha të hiki prej babës tem dhe të shkoj me ata në Palestinë që ta gjej fejnë e vërtet. Dhe gjemat i tregun se ka artha një karavan dhe të qëndroje këtu disa dit. Dhe Selmani e bani qarën, u zgidh diqishi prej aty në sinxhirve, edhe dol edhe ju bashkan gjitha ti karavanit për shku në Palestinë. Shkoj atje dhe kur mbrinja gje, tha cili është njeri mëj menqët mesin e juj, cili është aj mëj diturin mesin tuj, që une ta mësej fen e vërtet. I tregun, than, popi i që kësaj kishe është njeri që ne dim ma diqmin. Selmani radiallahu anhu thot shkova thot unë të aj prifti dhe i thash o ti prift unë kom ardh prej Persie. Kom ardh ta gjej fejnë e vërtet. A bënd të mpranojsh ti që unë bom shërtoriot të të shërbej ty vetëm e vetëm që unë të amësoj fejnë e vërtet. Të më amësojsh kusho zoti si duhet të adhurim zotin për shket kom ardh. Dhe e pranojim. Po Selmani radiallahu anhu thot, unë e pash se ki prifti, edhe pse njerëzit e dishin shumë të mirë, a i tha ishte njeri shumë i keqë. A i thot ishte njeri hajdut, sepse kur bishin njerëzit sadakaja, ki u thojte njerëzve hajde ti ndimoj fukarat, ama kur ja bishin, thot ato parët, ki thot nuk ua shpërndajte fukarave, po i mbajte thot për veti. I vithë të parët e miletit. Si po botë sot gjematin dhe rumë? Nga shumë njerëz e nga shumë shoqata të cilët kurse i ndihmojnë fukarat, vinë e mledhin pare në emën fukarave, a ka në qeter shka bëjnë? Qato pare i shtin gjepin e vetë, i marin për interesat e vetë. Dhe kjo nuk o një sendi ri gjemat, nuk o sot që keqpërdorët pari e miletit, edhe për para ka pas njerëzi që i kanë keqpërdorë parët e miletit. Dhe Selmani radiallahu anhu tregon thot kur vdish thot ki prifti, njerëzit u mërzitën se menduan se ka vdek ki njeri shumë i mirë, ato e dishin të mirë. Dhe u bën hazër ta vorosin, Selmani radiallahu anhu dol para njerëzve dhe u tha o njerëzit tha, ju tha e dini tha këtë njeri të mirë, ama ki tha s'ka kanë tha njeri mirë, se ki parët që ja kini dhanë ju,
për t'i shpërndajt sadaka, kitha i kam leth për veti. Qetha te o dhe vet shif një 7 kypat mdhe me alton. Kreta ju qka i kini pru, dhe kure pan mileti se ki qfar ka ba, nuk e shtien vor gjemat për e vëndu në kryq, e kryzun dhe gjujten me gur, për shkak të kesh përdorimi që i kish bo aj. Dhe pastaj thot erth një prif qeter, po aj thot ishte njeri mirë, edhe punojte për ka e mirë. Me atë thot kemi adhuru dhe kemi bo i badet. Po kur jërë thot ati vdekja e pyta, mbas vdekjes ta unë dhe ku të shkoj unë ta gjejtë vërtetën. Tha unë tha nuk e di ku mund shkojsh dikundi, po thot e di një njeri në Mosul. Mosuli është një qytet prej qyteteve të Irakit. Shkoa gjethot është një njeri mirë, që kështu thot e ka emnin, dë shkojsh, dë gurkojsh edhe dërish me atë, te që qaj thot dë gjejsh të vërtetën. Dhe shkon gjemat edhe taj, rin taj një kohë. Pas një kohë edhe ati afrot vdekja, Selmani thot o ti filan, tu ka afru vdekja, kalzon mbas teje, ku të shkoj? A i thot, dëshkojsh thot me një shehër tjetër, e ka emnin Nasibin. Thot, dëshkojsh a gje, dhe kërkojsh filanin, te aj dhe mësojsh fen. Edhe shkon te aj. Pas ati, edhe ati afrot vdekja, edhe ati i thot, ma kalzon thot, ku të shkoj mbas teje? A i thot, dëshkojsh thot me një vend tjetër arurie. Thot, dëshkojsh a gje, edhe atje dhe gjesh të vërtetën. Dhe kërë mbrijën të ki, dhe kur është më fundi, ki jep një këshil gjemat. Qka i thot ki prifti i fundit? Kure she Selmani radiallahu anhu se dhe këti afrohet vdekja, thot a bënd të më kalzojsh mbajsi të vdeq ti, ku shkoj unë e talipit vërtetën? Thot, hish më shko kërkundi. Thot se shumë afer është koha që dhe paracitë thot një pengamer. Dhe ky thot është pengameri fundit. Shife gjemat, popi, prift ka qenë, ama në librat e tyne e kanë ledzu dhe Allahu në e bën bejan në Kur'an, se krishtert e kanë pas të shkrujt me librat e veta, se e kanë dit që dhe vije pengameri Muhammed, po ato se kanë besu, edhe pse e kanë shkrujt me nga për libra. Dhe priftet e kanë dit, e kanë ledzu, dhe ki prifti i thot Selman el Farisiut, thot momës shko kërkundi, po thot ka ardh koha, shumë afer thot dhe dale një pengamer, dhe kjo thot është pengameri fundit, pengameri vërtet, thot dhe dale thot në tokët e Arabve, pra në Arabi, thot dhe dale dhe vije thot të një vend, prej cili thot vendlingjes vet do t'a përzon, prej Mekës thot do t'a përzon, dhe thot dëshkoje me një vend tjetër, që është thot me palma të hurmës. Palma të hurmës ka pas në Medine. Ama në atë kohë se ka pas e një në Medine, dhe ki prifti ja ka tregu rrethonat e qytetit. Ka thonë dëshkoje thot të një qytet, i cili thot ka palma. Që aty thot dëshkojsh, edhe këtë pejgamber thot dhe diktojsh për mes tre shenjave. Shenja e parë thot që do ta diktojsh a është aja jo, është thot se a i thot nuk e hanë thot sadakan. Nëse i jep sadaka, a i thot nuk e hanë një sen qka i jepët sadaka. Shenja e dytë thot do ta diktojsh se a i thot e pranon thot bakshishin. Dhurat, kur t'ja qysh bakshish dhe njëse, atë e pranon. Sadaka jo, a bakshishin po. Dhe shenje e tret tha është se në mes shpatlave, në shpin, pra në mes shpatlave, e ka thot të vullën e pengamerlëkit. E ka si vullë, si peqat në shpin që i shkruan vulla e pengamerlëkit. Thot që këto tre shenja jonë për ta diktu. Dhe Selman el Farisiu më nuk kërkoj që dërkundi. Erdh një karavan për Arabve, edhe i tha prej kajiniju, tha ne tha imi për Arabije. Tha unë tha dëvab këtë pasunin, i kom thot do lup, i kom thot do dhen, thot a i boj një kabul vetëm të mirni me veti në Arabi. Dhe ato e pranun, e morën me veti, po kur mbrijen afër Arabis hjenë një vend që quet Wadil Kura, thot e trahtun dhe e shitan si ropë tek një jahudi. Dhe gjithë thot ki jahudia edhe shtif
ti punoje tokët e veta dhe thot më nuk kam pas dhe një haber se çka ka ndodh, a ka dalaj për nga meri, a jo. Dhe një dit thot duke punu, thot në ato palmët e hurmës, kisha hip thot në drum, erë thot djali mingës këti gaz dhe stem, edhe i thot tha këti gaz dhe stem, pranari tem, e thot u kam prish thot fisi Eus dhe Hazreç, thot e kam pranu, thot një njerit huj prej Meke, i cili i thot vetit për nga merë. Thot kure ndiva këtë fjallën për nga merë, thot më shloj, thot takati, thot kesht e ra prej drunit. E në zripa me njëherë dhe i tha, shka thaja, bon edhe njëherë të më kalzojsh, po thot ki pranar jem, thot u nervozu, edhe më ra, thot shuplak, thot hajtha këthon pun, qka t'intereson, thot ty, thot për të pun. Dhe u ktheva në pun, po u interesova ku ka shku, thot ki Muhamedi, ki pejgamberi. Dhe më than se u ka ndalë në Kuba, sefte Muhamedi a.s. kur ka arë prej Mekën Medine, njëherë u ka ndalë në një qytet Kuba. Ati ka ndetë disa dit, e pas taj ka artë Medine. Dhe e mbusha, thot, një tanjir me hurma, edhe shkova, thot, derin Kuba natën. Dhe e gjeta, thot, Muhamedi a.s. me shok të vetë. Dhe i thash, o, Muhamed, ti e nevojtar, i lothë, ka artë prej udhe. Thot e këm pru, thot që ketë ta njërin për ty dhe shok të tu, thot si sadaka. Tha i thash sadaka që ta sho a dëhaja apo jo. Thot a e mor ta njërin dhe u adha thot shokve vet. U adha sahab dhe tha hajni, ama vet tha nuk mor hiq. Dhe nga kjo tha e kuptova shenjën e par se ky nuk e han sadakan. Kalu thot disa dit, dhe u informova, tha më prun haber se Muhamedi pas ka artë në Medine. Dhe mbusha tha prap një tanjir me hurma, edhe shkova, thot e Muhamedi a.s. atin konak, dhe i thash, o Muhamed, ta këm pru, thot, një tanjir me hurma, për shkak të respekti që e kom për ty, si dhurat, hedije, bakshish. Thot, kur i thash bakshish, e mor, thot, hangër vet edhe u dha dhe tjerëve. Nga kjo thot e kuptova shenjën e dit se ki e pranon thot hedijen. E thot ditën e tret, pas një kohë, thot ishte thot një rast vdekje. Në Medine thot ndodhi një vdekje dhe Muhamedi a.s. dolë thot në vorim. Dhe duke e voros thot atë njerin e vdekt, unë thot ju afrova tha nga të shpinës ta pejgamberit a.s. dhe ta shoh a mos i duket në mes shpinës ajo vula që më ka thonë se e ka vullën e pejgamberit Llokit. Thot Muhamedi a.s. diktoj se gjithdu dhe pak thot e hoq thot atë këmishën e vetë, e liroj thot pak këmishën e vetë që ta shoh se çka jom të gërku. Dhe në moment thot kur e pash, vullën e pejgamberit Llokit thot në mes shpinës thot që e kishte dhe aty ka shkruajt Resulullah, pejgamberi i Allahit. Dhe ajo thot, si e trajgojnë sahabët, ka qenë thot në matësin, sa një kokërvoje. Ashtu ka qenë matësia e asaj vullës në mes shpatlave të pejgamberit a.s. Dhe kur e pash thot këtë, e përqafova pejgamberin a.s. dhe i thash, o Muhammed, du të bo musliman. Tha, po qka të gjithë? Tha, do të trajgojnë tha komplet si ka ndodhë. Dhe ja trajgojnë historinë komplet. Prej në fillim, se si e ka kërkut vërtetën, edhe në fund gjemat e gjithë vërtetën. E gjithë fejnë islame, e pranoj fejnë islame dhe jetoj me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam si sahabe i ti, po një periudhë kaloj në robni deri në vitin 5 të hijrit, kur pejgamberi alaihi wasallam i ndihmoj që ajta bleje që ta liroje vetin se ishte rob. E pastaj në luftën e Hendekut ishte lufta e parë që mor pjesë Selman el Farisiu. Pa mor pjesë vetëm si ushtar, jo. Ishte xhamat edhe prej ideatorëve kryesor i cili jam teki pejgamberit alayhiselam një strategji treje të luftës që më herët arabët se kishin pa kur njëherë. Kur u bë një aleancë e madhe e arabëve me jehudit që ta sulmojnë Medinën dhe që ta luftojnë islamin dhe ishte në rrezik që t'i dëmtojnë shumë muslimanët, e bën planin muslimanët që të luftojnë kundra kësaj aleance. Selman el Farisiu dolë në skenë këtë moment dhe i tha, ja Resulallah, ne thot kur ishim thot agjen Persi në atë vendin ton, thot kur kishte ndonjë sulm të huj, kur vite dhe një populli huj të nasulmojën qytetin ton, ne thot për okolla qytetit e grishim thot një hendek, një grop të madhe,
që ushtarët e armikut të Hasmit mos mund të kalojnë kësaj ane. Edhe në këtë mënyrë thot e mbrojshim qytetin. Dhe pejgamberi alayhiselam e pranoi xhamat këtë ide. E pranoi edhe pse si strategji ishte strategji luftarake e persianëve. Ama muslimani çdo dije xhamat që është në dobinë e muslimanëve e merr. Pra ne si musliman xhamat, çdo herë që është një ide, një mësim, një dituri, një strategji, çfarë do koft që u bën dobi muslimanëve, ne kemi drejt ta marrim. Kemi drejt ta bëjmë pjesë të tonën. Ama diçka që s'është e jona, një tabihati huj, një kulturë huj që s'kemi hajrë në pesaj, atë duhet ta praktisim, atë duhet ta largojmë prej vendit tonë, sepse s'kemi hajrë prej saj. A një gjahë që i bën umetit tonë, poplit tonë hajrë, atë kemi drejt ta marrë. Dhe shumë se pejgamberi alayhiselam këtë strategji luftarake e pranoi. Dhe pejgamberi alayhiselam e gryti hendekin dhe xhamat e shpëtuan qytetin e Medinës dhe ata që kanë qenë në haç zakonisht shkojnë e bëjnë ziaret këtë vend, do thotë ku është dhe xhamia në vendin ku ka bërë lufta e Hendekut, po bilejon ende sot e kësaj dite ato gollët ku i kanë gryt, do thotë rrova me të cilët e kanë mbrojt Medinën në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu xhamati ndërum pejgamberi alayhiselam për Selman el-Farisiun, në hadithin e ti që e përgëzoi me xhenet, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha xhenetin e ka marr malli thot për tre persona, për Aliun, për Amarin dhe për Selmanin. Para mendoj çfarë nderi nga fjalët e pejgamberit alayhiselam xhamat, që edhe xheneti thot u paska përmallu për të tre sahabe. Cilët janë ato sahabe? Aliun që e kemi kallëzuar ders shumë herët, për Amarin që e patëm javën e kalume dhe për Selman el Farisiun, xhamat xheneti thot u ka përmallu që ti shohë këto tre persona. Po ashtu në një hadith tjetër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, katër sahabe, thot i don Allahu, dhe thot pejgamberi alayhiselam, edhe Allahu më ka urdhëruar edhe mua që ti du, thot këto katër sahabe. Kush ishin ato katër? Thot Aliu, Selmani, Ebu Dherri dhe Mikdadi radiallahu anhuma. Po ashtu xhamati ndërum ishte i mençur, ishte që njifte fenë dhe kishte dituri. Njëherë ishte me Ebu Derda dhe shkoj si misafir të Ebu Derda, po nuk ishte në shtëpi, ishte vetëm bashortja e ti. Po e pa atë shumë të mërzite, tha shka është puna jote? Ajo i tha, shoqi jot, tha Ebu Derdaja, tha nuk ka, tha, nevoj për këtë dynja. Ditën agjëron, mba agjërim, natën tha fal namaz natë, e kur, thot, së më afrohet mu. Dhe kjo e brengosi Ebu Derrin, Selman el Farisiun. Dhe Selmani, kur erthe Ebu Derda, i tha, o vlatha, ti tha pak si gabim, tha ja kenis kësaj punës i badetit. Tha, familia jote ka hak të ti. Ha, hak gruje, tha kje dhe hak gruje. Se të ne shqiptarët gjatë kohë ka mendu xhamat se s'kemi hak gruje. Me i than shqiptarit, kje hak hajvonati, po thot kemi hak hajvonati, e kemi ratët, filan kohë, thot kur i këm rujt dhentë, ose lopët, e këm ra lopën, e këm ra delen, e di se ka hak hajvonati. Ama me i thonë kje hak gruje, jo, për dhe të që hak gruje, kush ka hak gruje, e bu, kje Ebu Derdaja, me këtë rast, Selman el Farisiu, qka i tha, kje tha edhe hak gruje, e duhet që afshta edhe hakin grues tante. Jo, tha vetëm i badet, tha dë flejsh edhe dë bësh i badet. Dë një dit dagjërish, dë një dit dhe prishish, kur është në pyqe na file, ama jo ti lidhish i qpandal, e talon është gruen, në thot anësh, atër pse martohësh? Nëse ti s'kje nevoj për grue, mësë marto, mësë mërë në qafë, dhe thot robin e huj. Prandaj, kjo ishte një këshill shumë e mirë e Selman el Farisiut, që ja dha simsim Ebu Derdas, dhe kur i tregun pejgamberit alayhiselam për të fjalë të Selmanit, tha shumë dituri, tha ka Selmani, shumë i mençur, tha është ky Selmani. Dhe xhamati ndërum, kjo mençuria e tij e bëni që ta kuptoje këtë dynja, dhe ai edhe pse kur u çliru në kohën e Omerit radiallahu anhu, një qytet i madh me emrin Medain,
Ki u bo udhëheci, Selman el Farisiu ishte udhëheci i këtij qyteti. Po edhe pse ishte udhëhec, kryetari i qytetit, ki xhamat e shifshin të e punu tokën. Dhe i thoshin, si punon ti tokën kur ti je kryetari i krejt qytetit me dajin? Unë tha, kom qef, tha, të punoj, tha, edhe të hapi dorës teme. Tha, kom qef, të punoj tokën, të hapi dorës teme, dhe rogën që e mirë të xhamat prej shtetit, për punën që e bën si udhëhec i shtetit, gjithën e i pëtë sadaka. Dhe në fund të jetës ti, kër e shikun odën ku kish jetu, kishin pasë, s'kish pasë kur gja, vetëm se do rake sa mund t'im ledhe një njeri me një torpë. Qash kisht e pasë raket kësaj dynjaje? Dhe ki xhamat ishte Selman el Farisiu, që jetën e kaloi në kërkim të vërtetës, në kërkim të fejës islame, dhe Allahu ja bonit mundshme ta gjej islamin, dhe pejgamberi alejhiselam na tregoi se ky është prej sahabëve të cilët janë prej xhenetlive. Allahu na boft mundshme në ditën e gjykimit të takohemi me këtë sahabi dhe të na bashkojë në xhenet me pejgambert dhe me sahabët e ndershëm. Subhanallahu bihamdik, ashhadu la ilaha illa ant, astaghfiruka.